Qeveria vlerëson se vendimi i gjykatës kushtetuese me të cilin mundësohet të rritje pagave të funksionarëve është përfundimtar dhe duhet të respektohet. Por nga qeveria thonë se kjo nuk do të thotë që pagat me automatizëm do të rriten për 78%. Rritje të pagave do të ketë, por në çfarë mase nuk dihet. Qeveria thotë se do të shqyrtojë mundësinë që të ulet koeficienti për përllogaritjen e pagës. Nga gjykata kushtetuese thonë se ata nuk janë organ që përcaktojnë pagat. Por thonë se me kërkesë të avokatit Bojan Stojevski, e kanë shqyrtuar ligjin për paga dhe kanë shfuqizuar nenin 4, në të cilën baza për llogaritjen e pagave është 26.755 denarve. I pari që reagoi lidhur me këtë vendim ishte presidenti Stevo Pendarovski. Ai thotë se është e pahishme në kohë të krizës ekonomike të rriten pagat të cilët paguhen nga buxheti shtetror dhe apelon deri tek qeveria që të gjejë zgjidhje përmes uljes së pikëve. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani thotë se pagat e politikanëve janë të ulta, por duhet të jetë të fundi që duhet të rriten. Ndërsa nga VMRO do PMN-ja kërkojnë që menjëherë të zvoglohet koeficienti i pagave të funksionarëve, pasi ata nuk janë qytetarë të rendit të veçantë. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese në opinion dolën dy vlerësime se rritja e pagës do të rritë deri në 78%, ndërsa tjetra se funksionarët do të marrin pagë më të lartë prej 19%, më të madhe nga ajo aktuale.